Në radhë parë një duhet i falenderoj të gjithë qytetarë shqiptarë të cilët ditë për ditë po japin mbështetjen e tyre për operatorin e shpërndarjes dhe po i përgjigjen thirrjes sonë për disiplinimin financiar dhe kryerjen e pagesave të energjisë elektrike. Siç është pasqyruar dhe në media gjithësisht nga ju, ka pasur një numër të lartë qytetarësh të cilët për shkak masës të afatit të shkurtër apo vështirësive të tjera logjistike e kanë pasur pamundur që të hyjnë në skemën e përfitimit që ne realizuam deri në 31 mars të vitit 2015 të këtij viti. Nga kjo skemë deri në 31 mars përfituan 300.000 konsumatorë familjarë, por janë ende edhe 200.000 konsumatorë tjerë familjarë të cilët e patën të pamundur. Dhe kërkesat kanë qenë të shumta vazhdimisht në zyrat e operatorëve të shpërndarjes, të cilët kanë qenë të gatshëm për ta paguar këto për brenda një skeme lehtësuese, të cilët u aplikua edhe për qytetarët e tjerë. Ne kuptohet, kompania e shpërndarjes zhvuri një afat të fundit në mënyrë që të nxiste qytetarët dhe të bënte me dije që kjo çështje do të vazhdojë dhe nuk do të ndodhë si herët e tjera që janë falur pagesat e energjisë, por kush ka pasur mundësi brenda asaj periudhe kohore do të mund të fundojë në këtë skemë. Megjithëse për shkak të kërkesave të shtuar dhe shumë arsyeve objektive, kompania mendoi dhe Këshilli Mbikëqyrës ka marrë një vendim për ta shtrirë këtë skemë deri në 15 korrik të këtij viti. Pra 200.000 qytetarë të tjerë, të cilët kanë akumuluar borxhe, të cilët nuk kanë pasur mundësi të hyjnë në skemën lehtësuese që u aplikua deri në 31 mars, e kanë këtë mundësi deri në 15 korrik të këtij viti.